Si vjet ndëruar miq, për të katërtin herë më radh organizohet një koncert me Tupana. E këtu po kemi pak problem me terminologjin, e kemi fjallën për Tupanat, drums, disa po i thonë bateri, por do të shqyrtojmë edhe këtë temën se si t'i quajmë përfundimisht në Shqip, në Shqip Tupanat e famshëm, si t'i themi. Është me gjitha të shkolla pikërisht për drums, për Tupana, Tony Drum Studio, që ka organizuar këtë koncert të tituluar Albanian 80s Drum Show, ku do të luat natyrisht, si kur kuptohet muzikë shqipe viteve të 10-ta, dhe për këtë ngjarje që zë vend nesër mbrëma këtu në Prishtinë, në sallën e Kuqe më konkretisht, në studio kam organizatorin, mësuesin e Tupanve, Faton Aliun, dhe multi-instrumentalistin, udhëhecin e bendit që do t'i përcjell Tupangjin në skenë, Rinor Ukimerin. Është mirë se erdhët, s'pari. Mirë se gjatë. E natyrisht ta trajtojmë këtë. Tupan, drums, bateri, edhe a janë Tupangji këta që luajnë këta lloj tupanash? Unë hala s'kam hasë me litë termë. E janë... Në zbulim e si, për. Alo, nuk kom hasë me një termë, saksisht. Qushe ka emre në gjuhën Shqipe, po kom ardhë përfundim që s'ka asë një emre. Tupana? Tupana është... Edhe kjo është e mone. Daule është gjuhën turke. Daule. Kështu që dikush i thot edhe në gjuhën tjetër të aty në kojshive. Rinor, Tupana përfundimisht? Edhe unë kisha thonë ma Shqip pak Tupana, po tashti me këtë gjuhën moderne, i kanë modernizua dhe emnat, i kanë marrë dhe prej anglishtës, disa dhe bateri, për thojnë, nashta për këtë setin e baterive, bateri po është ma e përshtashme, sepse Tupani asocion me një, po. Me një element të baterive, po ma po, kompetent për të është propa. Po bisedes flasim, do t'i themi Tupana, është? Tupana, po. E në Gjakov, Gjensi kanë dhe. A i gjëzifti. Bile kuptohet, dihet për s'ka është. Po, po, po. Falë nëse veç pak më i me dollë për i temës. Po, pa tjetë. Deshta, kështu të përzemërësisht me përshëndet grupin na, që i adhuroj shumë kolegëtë tonë, i uroj sukses shumëte, uroj që të ketë shumë publik sonte aty. Është një punë, si asë njerë me parë, që ka thonë dhe Bekimi, është të vërtet se tash s'ka koncerte. Krasi është modest, pra po, po. Me që cëllim e kam ndu? Jam i sigurt. Po. Krashe është modest, pra ndaj thot jo, po. Se është... Po, po, po. Mirë, qëpar do të luet nesër mbrëma në koncertin që organizoni, se edhe titullin ka interesant Albanians 80s Drum Show? Nesër, 12 studentet e shkollës, Tony Drum Studio, do të performojnë muzik pop, rock, funk, soul, të vitër të lejta, në gjuhën Shqipe. Ideja më ka lindë, për këtë event, edhe për këtë stilt muzikës me bënë këtë vit, se në vitën e kaluam, vitet e kaluara, këm pos, do me thonë, veç në gjuën angleze, kanë qenë patrore, hite. Edhe, tu e pa pak edhe situatën këtu në Kosovë, që i gjdoj pari i dyti, thëtë që na jem kërkun, na une du me ikë për këtujt, se na skena muzikë, skena ashtu, skena, këm dashtë mi u tregu studentat mi, që ne ishim, dikur, kemi pas muzikë shumë të mirë, është që është shumë e vërtet. Në fjellë me kanë marë pak si me huti, po, kër i kanë dëgju kongë, ta se cilë për i tyne e din kongën edhe me këndu. Cilave klube e po, përgjellë këngët? Ka Fisnikët, 403, Gjurmet, Telex, Manifest, nështë të s'pon kujtohet edhe në një, Ilirët, TNT, Seleksioni, Kori Gjamrinar, Falinderit. Do me thonë, bateristat janë... Faton, vështë ta regullohet që mikrofon së pari, se po më duket kemi një grim të lashe. Po, si do qoftë. Okej. Rinor, me siguri, në vazhdojme në plëcu me punën e... Po, kryesisht janë dhe kong edhe muzike viteve të dhjeta, gjitha atyre grupeve shqiptarët cilat kanë operu në ato vite, edhe që shë tha dhe profa, me të vërtet, masi që kemi marë materialin për me përpunu, kemi po që në atë ku ka pas me të vërtet muzikë shumë të mirë edhe shumë avantgard për trendin edhe në botë që shka shku muzika. Edhe besoj që nesër kam e qenë një koncert atraktiv edhe mendoj që edhe nostalgjik për një gjenerat të më hershme qoftë që e kanë jetu atë ku, po qoftë edhe na matrit cilt kemi dëgju edhe mi rrit me muzikën asoj kohë,
unë këtu desha vesh më në lidhë për punën që beban profa, se normal si takon këti me lavdru vetin, në një amulli në gjithdo sferë tjetës, që shosh në këtu edhe arti nuk ka që jo të lullëzu diqka, e profa sa do kudo u bo si një institucion ku po prodhon edhe për qëtë instrumentista, sidomos për baterista, kemi shumë munges në tregun e lojvit këtu, edhe janë 3-4 baterista në gishta numërohen, cilë të krynë punë edhe janë aktiv me gjitha formacionit. Profesori për bani punë shumë të mirë me studentat e ti, ku gjdo vit që imon koncertet shonë zonë sa 3 cilë vinë aty, edhe besoj që mërëna një kohë shumë të shkurt ka me pas baterista me bollëk për tregun tot, falë punës profës e studentat e ti. Këthejmë kësaj teme se sa është nevojshme të pasurohet skena muzikore, sidomos e rock'n'rollit me instrumentist 3. Po si është sistemi si do të luhet? Unë po kuptoj që tupani do të jetë instrumenti kryesor i mbrëmjes, por natyrisht keni edhe bendin që do të apërcjellë muzikën. Si është sistemi? Çfarë do të vrejë më tepër shikuesi? Në këtë rast për dallim prej gjitha paraqitjeve tjera ku bateristat janë zakonisht në brapa, si se seksioni ritmik shkon brapa, këtë bateristat janë frontman. Dhe thotë gjithë vëmend janë të bateristat, edhe ne, bendi, jemi në dispozicion të bateristave. Bendi përbohat prej Art Loka, jo gitaristi më njohur, është Arbnori, Arbnor Goshi është basist, unë jam në klaviatura, si dhe dy back vokalistet Vesa, edhe Sidorella, dy motra, të janë back vokalistet. Të kënduara këto kënd nga këngëtarët Agim Gërguri, grupit Fisnikve, Bibi Poqi, Luan Tashin nga Manifest, Lek Gjurgjallo, Albina Kelmendi, Florenta Brashi, si dhe Betim Ali Ajdari, këta kanë me qenë këngëtarë, të gjithë këj formacion kanë me qenë në dispozicion të bateristave. Për shumë këngë qenë ka original. Original, po. Ata që janë aktive vende, ata kanë me qenë prezente. Po, gjithmonë, do me thonë, bateristi, është protagonist kërësor. Po, original që hekin vëmendjen prej tupangjive, baterizve ose gjezizve. Është interesant tash, në start, këta baterist me një vetën artista. Me një vetën mirë, në me thonë me po me emra. Adin, unë jam gjithmonë e preferoj ato që me një herë në punë, në vepra. Jo, po mojna prova në klasë, edhe veç në klasë me meqë aty. Është njësaj, si me thonë, unë i kam do lojtarë që i ushtrejf, në futbol, personalisht kështu, individualisht, po në futbol në fushë si këmë qitë asë njerë, njësë është. Edhe, që ajo është arsyja, do me thonë, masi, këta e cekje dhe rinori, unë e jo më rritme me kongë të 403-shit, të Leksa, me thonë, i ki, Bibi Poqin, këta jo më rritme këtë muzikë, edhe këmë doshtë, do me thonë, këta studenta, mi përjetu që të kongë original, të aman, qysh. Qysh edhe jam. E kam përjetu? Po. Se me siguri keni u shkruke në pasë nësi. Po, kena me zprova, po, emocionet, pa përshkrushme. Qarë mosha e në artistët të ri? Ka prej moshës, gjashtë. Gjashtë një sa? Po. A është ka koha dur kur preferohet, filloj të ushtrojt të panat? Po. Më varët prej fizikut. Prej fizikut, po, pavarësisht mirë është. Sa ma herët. E përshojmë vetë se kemi mundësi të shojmë pamje që janë realizuar në edicionin e kaluar të këti koncerti me Topan, që po a them vje për të katërtën herë me radhë. Më herët, Faton, më theqë që shumë të ri kanë thënë se nuk kemi pas muzikë të mirën e më përpara dhe është befasuse dhe të regonë që nuk e njohin shumë që më gjitha të është. Grupe muzikore, janë disa grupe muzikore që kanë sjellë bukur muzikë të mirë. Tash pa ka online, tash ka tash studio, ka bateri. Ma herët, këtë Prishtina është shërby me një parë bateri. Edhe kanë ingjizu, edhe kanë dollë kongë perfekte. Do me thonë, i ceka ma herët, përshama iluzioni, vetëm për ty, nuk ka generatë, nuk ka që nuk i din këto kongë. Do me thonë, po, tash, tash ka elektronikë, e din rinori këtë vetë punën studio, tash ka ma shumë elektronikë. Edhe që ajo është dëshprimi që na po ushtrojna me bateri, po na zavencana i ogja atë të studio. Po na zavencana edhe që kjo është. Me thonë që ajë dëshprimi i shdo triut, në kodë sotit ti me cilin kime najtë ka me thonë, une po iki për këti veni se s'ka këtë.
që këtu më ka shty. Do me thonë që unë mi motivu me qëtë muzikë, mi u tregu që na kena pas muzikë mirë dhe mujna prapë me bo. Edhe nuk ka ku që farë arsye me gjithë diçka me thonë që për mësë me punu, me mësë me ingjizu me baterime. Që kja është? A ka pas interesim që të mësojnë sa më mirë, pra nëse nuk e ka njoftë mirë muzikën e thash, viteve të djeta? Në fillim, kur unë ju këmë propozu, ka pas edhe për aty në që ka thonë, ja, bre, pse? E, ta marri Metallica. Po, bash. Edhe, po, ka dalë, tu e ndigju kongën, a, kjo e mirë, e tash i din krejt, tash i këndojnë, tu lujt, edhe i këndojnë. Edhe krejt ju për që, krejt e për shama, se cilja kongë që e kanë marë, se cili, se na i përgjithëm, bashkë, do me thonë, konsultim. Ka kongë edhe, ka dhe bende tjera këtu shumë, te për të mira që i kanë qenë ma herët, për shamu Minatori, men kise shumë kapë që nuk kena mujt me marë kongër, me punu. Shpesojmë herën tjetër. Po, pra dhe edicioni radhës me Shqipë qenë ka? Edicioni radhës nuk, halo nuk e di qysh, është 5 vjetori i punës ti me Tony Drum Studio, atërë diska tjetër kam e qenë. Po, shpesoj që gjdo vit kam e qenë ka një kongë vitër të lejta, ose pse jëtë në lejta. Grupi Joda, që ka tjera, Marigona, këna pasta muzikë, gjithmonë të mirë, po tash ka ndryshu pak. Ka ndryshu pak elektronika, ka bu të vetën, që kjo është. Ne vetë se poshojmë vitin e kaluar, se si janë dukë në skenë, që një drita është pikërisht ndryqohet Tupandjiu, edhe është një motiv për gjeneratat e reja që ta shojnë muzikën, instrumentin, si një profesion të vetin. Të rinori me siguri ka mundësi me mdimu ma te për me jap një përkufizim sakt se si është puna me këto gjeneratat e reja. Apo e shohin vetën muzikë, kur the muzikë e kam fjallin krye këput për të bërit muzikë me instrument. Po tash edhe na si kur gjithë bota nuk mujna me ikë trendit të bërit muzikë momentalisht. Normal, teknologjia ka ndiku edhe në muzikë, edhe elektronika tashmo edhe ajo është të bërit muzikë. Keq për neve, se edhe unë jam muzikant i lajvit, po unë pepranoj kështu. Edhe gjenerata jam, unë nuk jam shumë i ri, po asë shumë i vjetër, kemi jetu me këtë muzikën live, po e jo në ashtë që më mundu gjeneratën e re, mi tregu se ka vlerë, edhe mi tregu që shpirti është këtu. Dhe të bërit muzikës live, ajo është me shpirt, nërsa kjo tjetra ti e vesh një player, një diçka që e kryon dikush tjetër ti kemë lëshu. Këto jemi mundu mi tregu këtyne studentave tri, edhe është që ai plusi i madhë që tregoj profa, se për shambullon, ja kom fillu me 15 vjetë me bo muzikë, po mas 10 viteve kom pas nderin me taku për shambull një prej këtyne artistave që kanë me qenë në koncert, e ndoshta edhe mas 2-3 vjetë, mas 10 vjetëve me bo muzikë me ta, ndërsa studentat e kësoj shkollet të baterive kanë atë nder edhe atë privilegj që qysh në hapat e parë, qysh në shtajnë prezentimin e parë, tyre me bo muzikë me dikan që nashta kanë ngu edhe me një farmyre kanë edhe idol, se na pak jemi këtu. Naturisht. Kjo është përparësia e kësoj shkolle të baterive, po edhe koncertit në përgjithësi që e organizën shkolla Tony Drum Studio. Kjo është koncertin nga viti i kalu, ka pas i feedback shumë të mirë, kryesisht kanë qenë kong të hiteve botërore të bendeve të njofshme, formacioni parafërsisht ka qenë i njëti, edhe studentat kanë qenë shumë të mirë, gjatë që me punën e tyre kanë kalzu dhe para gjitha mujve. Kjo djelloshi përshyje që ka një shpirt bukur shumë për muziken. Po. I Gjakove është. I Gjakove është, të ndaj. Pre Gjakove. Me gjez që në ka kjo me tupana. Me gjez. O në pajtona që muzika elektronike ka bët vetën, okej. Po, prap se prap, live bët edhe me baterime. Dhe Bjonci është muzika moderne. Bën muzikë moderne, po më rapa i ka një 20 vetë, doktor shkence aty që bëtë muzikë. Edhe, adim se këtu të nami njëherë me do lupa, me do përbujnë, për kryjë ma. Qaq. Kjeta të muzikës live njëta të fjallë i kanë se kjo është halli. Dhe me gjitha të është e këndshme për të pasë si edhe në këtë kohë të rinjtë kanë interesim për muzikën që luhet live, luhet drejt për drejt, është gjallë. Jo se dorëzohen, okej, ta është shkoja elektronike, se dhe të shkojmë të elektronika. Ka në interesim, po fatkesisht nuk ka
edhe vende ku më mësu, për shembull. Tena është mungesë e bas-gitarista, basista. Është edhe gitarista, po basista sidomos. Kur ka me orë një kohë që ka me pas nevojë. Edhe tu pangji nuk është se ka ku me ditë se sa. Nuk ka, po e tha Rinori, po tash unë po dal të tjerë të basi, për shembull. I ki sa basista në Kosovë. Shumë pak kanë me aktiv janë zavendësu me klaviaturë, për shembull, keyboard. Tash, momenti që na kena me dollë me bo një festival, tash kena me marrë një 15 cinta, a qka. Po, edhe krejt në 15 cinta. E ku a problemi? Problemi është baje gjithë i thellë, me hi me... Të ndojnë live, po, ka të tilë të interesum, kitarist ka të interesum për ta mësus, është pak ma atraktive më sigurin duket. Po. Bas kitarist jo, të pangji jo, fort, pse? Pse disa pjesë, disa instrumente më pak interesim? Kjo është puna kush për i këtynve e shesi biznis këto. Kur të është për pasion, se cilë e merë atë instrument që e donë dhe e ushtronë. Po kur ta mendojmë në aspektin e përfitimit, atëherë statusi jonë ekonomik, gjendje jonë ekonomike, e ka bo që me ta tjetër kush me ta të regu ty qëfar formacioni me shku, për shkak të çmimit edhe kostës, edhe mënyra më e thjeshtë edhe më e shpejtë e përfitimit po është me muzikën sintetike. Do të thotë një synthesizer, një këngëtar duo po kryet puna. Kjo nuk ka të bëjë me vlerë absolutisht, por ka të bëjë veç sa për të kalu. Kjo është besoj arsyeja pse në disa sektorë të instrumenteve kanë më të mbrapa, edhe disa të tjerë këtë pësynojnë vetëm ato. Nuk ekziston ligji, po. Rinorën, falë. Ligjë nuk ka këto. Në për rajon rrethin, është bo ligji. Që nuk ki drejt me bo me aranjer. Në me thorë, vesh me një instrument. Janë venet e caktume. Për ndryshe, gjithkun ka bende. Shkon me ndygju muzik live, për në Shqipëri, është super. Shqipëri është shumë mirë. Po, ki vele, ka muzika live, po atre. Ki 15 vetë, 20 vetë. Edhe televizionet atje, për shabu, kanë mundësi me ta pagu një band në një emision caktum. E ki Top Channel, ki... Po, kanë... Ka. E këto... Këto është pak më ndrysh. Situata, po besoj që shkon për më mirë. Vetë po thuni që s'ka edhe instrumentist mjaftushëm tash. Ali problemi po m'del mu pak më i thellë. Do shta pas një pas nga disa gjenerata që i nxjerr ti nga shkolla jote. Dikush tjetër nga kitarja, nga bas kitarja. Filharmonia e Kosovës nuk do të thonë importon prej Maqedonisë. Mirë, disa instrumentista, po nuk është. Ama me kalimin e viteve janë mbuluar po vende. Prapse prap kur të zhbulleti bëhet, nuk është. Ti për shembull në Kosovë ti tash ka qenë Big Bandi. Dihet, ma ta është se këzë funksionën ishë. E ti, do me thonë, na veç nuk jena të shku të naltë, po veç poshë, kështë. Pak e keni për vetës edhe vetë muzikantët. Sigurisht që po, nuk jena... Mere vetëm një gitarist, s'ka nevoj për diska tjetër, këndojnë unplugged edhe hajtë. Ti të drejtë. Pa e cek i kjoj atë punën ekonomikisht që mbarësh. Për kësej punë, për shambull dhe... Plus ta imponon aja atje që kemë shkuti me bo muzikë, thëtë meri 2 vetë ose 3 ose. Po, me morë vesh tregun e Prishtinës, para 5 viteve ka qenë këtë ndrysh, sot maksimumi 2 vende, a mund një gjithë apo jo që mund me ekzekutu me vendë. Në këtë Prishtinën, në tregun e muzikës live. Një prej tyre ka house band, që vibjen vetëm një vend, edhe gjithë instrumentistat, gjithë bendet me synu vetëm një vend, është ka shku për keq. Problem, po. Dikur para 5 viteve dhe vetë e komperetu atë kohë, kemi bo... Unë jam edhe antari bendit Zigzag Orkestra. Aty në formacionin matë vogël që kemë 7 veta, edhe kemi pasë në baza e avore 2-3 erë njafë muzikë në përvendën Prishtin, e sa ta një bojmë vetë shumë festivalin, në eventë matë më dhaja, për arsujë se nuk kanë mundësi me pagu një bend ashtë madhë. Kjo është, dhe thëtë, arsujëa që pak vende kanë metë. Po, kush dënë me punu, se nuk është gjithë shka veç muzika live, muzika live është sa për qarkullu diçka, po kush dënë me lonë vepra, ka mundësi për të punu, për shemull një pe vendeve, është që edhe shkolla e profës ku në zonë sa të mund me shku, me mësu instrumentin, edhe pse jo me andru, me bërë diçka të vetën, një projekt të vetën. Ato standalon kërkush, s'po ku ditë sot, dita shumë a letë se sa ma erët, ki YouTube, ki internet, ki shumë vende burimet informatës, shumë a letë se sa ma erët. Kjo do të thotë nuk është dekurajuse kjo. Kjo është për të mirë. Vetëm a ka vullnet me punu. Po, Fatoni ka një shkollë, mëson të rrisë se si me lujtë në Tupana. Ka dhe kitarista ku kanë ku me mësu.
po nuk ka bas-kitarista ku kanë më mësu. Nuk ka instrumente tjera ku kanë ku më mësu. Për bas-kitarista. Është pak problem për me formu grupin. Paj, s'po di, basista zakonisht, ne gitarist që i bjen pak ma dopt, i thonë, hajt t'i kalon basë, për ato s'bon basist i mi. Kjo si foret. Për basista nuk di, ako shkoll, po me gjitha ato prap, besoj që mundën, me pas pak interesim, mundën me mësu mira gjitha instrumentit, veç me pas pak interesim, edhe në qëse s'ka shkoll, mundet me shku të ndënjë prej basistave të njoftën, që janë aktiv në Prishtinë, me shku, mja kërku informatën, ato hapat e parë, mande vetë sa zhvillohet. Plus e ki internetin. Po, interneti plus. Dhe për YouTube, për ki... E nëse janë gjitha këto probleme që ju që mirën me muzik, i përbalon, i ndeshën me to, që të ditë ku është interesi i tërive që të hinë këti tregu? Po, na jena një farënyre, na jena në zitë, do me thonë, na vetë fakti shkolla që shkolla jame, dhe thonë është iniciator, se unë zakonisht në koncert marrë dhe debutant, për shambull. Vjetë ka qenë një vajzë, basiste. Në këtë vit është një këngëtar. Dhe me thonë gjithmonë edhe në kuadrët koncertit, na promovojme talenta, tri. Dhe me thonë, që ajo, na e kemë bulletin. E me bulletin, kur është? Edhe, diçka dishta me cekë. Ne kena, unë e mendoj, që në Kosovë ne kena një shumë talentume. Edhe në rajon, edhe në Balkan, shumë janë erini shumë e talentume. Veç lypet për kraje, shtytje. Për shembo, të ndërlidhna, në këtë vit, ne në festivalin ndërkëmtar të perkusione, në Shkup që mbohat, vetëm për perkusione, unë me 5 studentët e mi kemi marrë qmimet e para. Që për ata ka qenë një befasije malë, shumë, Macedonijë. Ka pas konkurencë mjaftë madhe në atë festival. Dhe me thonë, kjo të bënë ty me besu që kemi një rini shumë talentume, që e pëdëshmojnë adhe në botë, ma dihet emrat e një oftën. Absolutisht. Do tjetë koncerti, vetëm koncert, në kuptimin që do të shfaqen ato qëfarë e në punu, apo do tjetë një edhe në qmim atje? Jo, kjo qmim... Ti është koncert? Qmim do t'japin studentët për print e vetë, për publikën, do me dhonë punën që e kanë bo, do t'i shpërblejnë ata. Njep një më të e për detaje, nesër në Brëma, në salën e Kuqe. Në salën e Kuqe, nga ora 18:00. Hyrja hapur, gjithë kush është i mirë fritur. Po, free entry, po, janë t'mi se orlën. Gjithë ata që kanë nostalgji për këtë muzikë. Gjeneratët të viteve 70-a të djeta, edhe ata që duan muzikën live, si do mos rock'n'rollin, atje do t'i keni, jemi sigur. Dhe ata në zonë sa potencial, që e kanë mendu ndë një atë që mundën mira baterive, mundën në ardhë me po qysh, gjeneratët e veta kanë përparu edhe dalin e shfaqin një koncert, pse jo, edhe prej shtatorit mja fillu edhe ata, apo jo prof? 6 vjeq me i vogli që shfaqet nesër, me i rriturit? 30. 30 vjeqarë. Nga 6 vjeqë derin 30 vjeqë nesër në Brëma në Prishtinë, në Albanian 80s Drum Show, koncert me tupana, ose me jazz, ose me drums. Falemderit, po. Nesër më lejon me cek. Është i organizu një profesionale si gjithë koncertët që mojnë, do me thonë, une nuk e konsideraj asë njerë si koncert shkollës, që është veqin. Po, me zërin profesional, dricim, po... Ne pa më prandaj pa me dhe ditit kallu unë që... Në këtë vit është edhe ma organizu në pak... Bona pak ma egoist. Jo, duhet të thënë, kur është një duhet të thënë. Duhet të thënë. Se është gjuhë shqipe edhe këmdo është edhe ma shumë rëndësimi do. Juroj shumë suksese për nesër në Brëma. Faleminderit shumë, ju presë më juve. Pa tjetër, besoj që po. Me qenë se sonë të në gjako, po mikë, grupina, atëherë. Shumë faleminderit. Suksese. Mi së ndërruar, pra është pikërisht një ngjarje që nuk është se na vije shumë shpesh në Kosovë, pra koncertet live në Kosovë i kemi pak të mangëta. Sonte njën Gjakov, me fillim në orë 20, është grupi na pikërisht atje në Palatin e Kulturës, Asim Vokshi në këtë qytet, dhe nesër në Brëma, me fillim në orë 18, është pikërisht koncerti Albanian 80s Drum Show, që vje me nxënës të tupanave, po e përcjellur edhe nga muzikant profesionist në band, përfshi edhe këngëtarët e këngëve
të famshme të viteve të 80-ta në Kosovë, janë tupanqin të rinj nga 6 deri në 30 vjeç që jam i sigurt se do t'ju ofrojë një mbrëmje të mrekullueshme secilit që do muzikën live, muzikën e drejt për drejt.